и знам дека може би и ние сме грешеле. Да, сме грешеле, луѓе што работат грешат и во име на тоа јас ви се извинувам. Еве, јас прифаќам се на себе. Може би некој од вас се разочарани од некои наши слабости, грешки и пропусти. И ние сме живи луѓе и ние грешиме. Лидер të ndryshëm, 7 vjet më pas, retorike ngjajshme. Njëri në miting parazgjedhor, tjetri në shënimin e 130 vjetorit të VMR-s. Së pari kërkim falje prej simpatizantëve, pastaj dram. Kërkojnë që në mënyrë masive të votohet për VMR-DPMN-n me qëllim që të formojnë qeveri që nuk do të shantazhohet me çka do të ndërpritet rrëzimi i Maqedonisë. Për dallim nga paraardhësi i tij i cili thoshte se funksionarët e asaj kohe punojnë sipas skenarit të huaj, lideri aktual i VMR-DPMN-s është pak më direkt duke thënë se bota dhe Europa punojnë për përçarjen e VMR-DPMN-s. Gjëja përbashkët për të dy liderët është ajo që sipas tyre partia e tyre është në mbrojtje të shtetit, gjuhës dhe identitetit. Nije sme soqeni pret historiski epohalen predizet. Deneska, Evropa, svetot, pravi strategija kako da go skrši VMR-DPMN i oni 44 da izglasat predavnički ustavni izmeni vo parlamentot skrojeni po bugarski distat. Svetot и Европа тоа го размислува денеска и прават план како да не скршат. Немојте да мислите дека Димитар Ковачевски, Али Ахмет или Бујар Османи се тие. Ви кажуваме многу отворено, многу јасно. Што и следи на Македонија од сценаристите кои го најмиле Заев да го спроведе нивното сценарио. Се работи за Македонија. Внимавајте, се работи за Македонија, се работи за иднината на нашата држава, на нашата заедничка татковина. Немојте после некој да рече што не ни кажа. Бидејќи појасно од ова, не знам како да ви кажам. Në vitin 2016, Груевски паралемронте се по e humbin shtetin me dy gjusin, se shteti po kantonizohet se do të shlyhet gjua dhe identiteti Maqedonas me marveshën e Prespës. 7 vjet më vonë, nuk ka kantonizim, shteti ende ekziston, ndërse ekzistojnë edhe gjua dhe identiteti Maqedonas. 7 vjet më vonë, Mickovski thot se funksionarët e tanishëm po e shesin popullin Maqedonas, përgatësisht gjuën dhe identitetin dhe pikërisht VMR-DPMN e ka atë nder që ta mbroj popullin Maqedonas. Dhe zëstaneme okullu zajedničkat të cel, a to e ogromna pobeda në slenite izbori. Nije ne mrzime nikogo, ние сите ги сакаме и ги почитуваме, но јасно предупредуваме што и следува на Македонија ако ВМРО-ДПМН не добие 63 пратенички места.